Mund bëni të ditur disa detaje dhe unë ku do të ndërhyni në sistemin e drejtësisë? Çfarë do të ndryshoj? Pra, të nisim një reformë e cila të jetë sa më gjithëpërfshirëse dhe ku gjithkush, pavarësisht instancës apo strukturës ku jepet mundësia të përqoj zërin e vetë, të mund të përqoj zërin e vetë. Keni e hapët këtë temën e 21 janarit, ju duke keni premtuar që procesi ende nuk ka filluar. Kur do nisë procesi e 21 janarit? Unë besoj që, e kam besuar në fakt që sekondën e parë dhe vazhdoj të besoj dhe besoj me gjithë zemër që 21 janari është nga ato plagë që nuk mbyllen kur pa drejtësi. Dhe pas më të vogël ndryshim, drejtësia për ato, për atë lloj plage mund vënoj, por nuk harron asnjëherë. Dhe këtë tregojnë shumë histori të ngjashme në realitete nga më të ndryshmet, që vjen një ditë që drejtësia troket. Unë do doja të kuptoja do me thënjën e një marveshje të afer që ju do keni me pak të në këshu shfolur në shtyp, media ka raportuar për negociatat me jus, mes jus dhe Zotit Idrizi, për përfshirjen edhe PD-jus në qeverisjen. S'kemi negociata dhe as nuk e konfirmoj, as nuk e përjashtoj një përfshirje të mundshme të asaj e force politike në bashkëqeverisjen e vendit, duke mos kuptuar me këtë një rishpërndarje portofolesh ministrore dhe jo do mos doshmërisht madje edhe një përfshirje të drejtë për drejtë. Një nga pyetjet që bëjnë më shumë qytetarët gjatë ditëve të fundit është a do rritet çmimi i energjisë elektrike? Duhet të jetë e qartë dhe e prerë që pavarësisht se ne duhet të shkojmë drejt liberalizimit të tregut dhe do të shkojmë drejt liberalizimit të tregut, ne do të jemi mburoj e gjithë konsumatorëve familjarë. Këto dyja janë të qarta dhe këto dyja nuk ndryshojnë. Një nga temat më të rëndësishme gjatë 2-3 javëve të fundit në media dhe në shtypin shqiptar është një lajmë se ju, kryetari i parlamentit dhe njësër deputetesh të majtë, keni qenë nën përgjim nga shërbimi informativ shtetëror. Keni dijeni për... Nuk do të bëj koment për të çështje. Nuk kam koment. Një komision parlamentar është duke hetuar shërbimin informativ. Nuk kam koment për të çështje. Shërbimi është duke u treguar bashkëpunus? Nuk kam koment për të çështje. Kaq intensive ishte biseda me ministrin e kulturës sa u përlot, sepse media e shfrytëzoi për të krahasuar një përlotje tjetër të një ish ministri, e cila u përlot duke dëgjuar fjalimin e Berishës, ndërkohë ministri u përlot se nga konfrontimi me ju. Çfarë përgjigje jap? Ju thoni që media ka nxjerrë dikë duke qarë, duke krahasuar me një tjetër. Po një ministër që qanë në sallën e parlamentit, pas një debati me kryeministin, është një lajm zoti kryeminist, apo jo? Tani, boll keni parë ministra që qeshen e që tallen me këtë popull, se ka dhe ndonjë që qanë nuk është lajm i keq, besoj.